Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos të hitni më farat e pieprit, kur të mësoni vlerat e tyre, do të pendoheni që e keni bërë këtë gjë. Pieprit është nga frutat më të shishme të verës dhe jo vetëm. Tuli i pieprit është mja freskuet dhe jëmbël dhe me të nuk këketën ngopur. Brëndësia e ti e mbushur me farat të qulta, të cilat në shumicën e kohës, përfundojnë në koshin e plerave. Mirë po në këtë video, ne dy u tregojnë më shumë për vlerat e panjohura të farave të pieprit. Ato janë të mbushura me ushqyës dhe kur thahen, mund të konsumohen si një ushqim i shpejt dhe shoqërues të pjeve të ndryshme. Farat nuk ka në aromë, por shia e tyre të kujtonë në e arrave. Farat e thata përdorë në pjekje, salata, konfeta dhe pje. Si pas të dhënave, farat e pjeprit janë të pasur me acidi ndyrore, fiber, minerale, vitamine dhe proteina. Këto fara konsiderojnë të pasura me antioksidant që pastrojnë organismin nga radikalet e lira. Përmbajtja e lartë e proteinës të këfarat i bën ato të rekomandueshme për flok dhe thojnë të shëndechëm. Burin vitaminash dhe mineralesh Farat e pjeprit përmbajnë sasi të konsiderueshme të vitaminës A dhe E. Këto vitamina që tretën e ndyrë, shërbin si antioksidant dhe mbrojnë syt dhe parandalojnë kancerin. Farat e pjeprit janë gjithashtu një burimi mirë i kaliumit, magnezit dhe fosforit. Këto minerale dimojnë në regullimin e tensionit të, të gjakut, forcimin e kockave dhe mbajtjen lark të diabetit. Shëndeti i sistemi tretës Farat e pjeprit ndimojnë në largimin e parazitëve nga zorët. Me përmbajtjen e lartë të fibrës, këto fara besohet të përmirësojnë tretjen e ushqimeve. Farat e pjeprit për zemrën Si pas të dhënave, farat e pieprit përmbajnë sasit të konsiderueshme të acidevi ndyrore omega 3, të cilat janë të dobishme për shëndetin e zemrës. Studimet kanë konfirmuar se antioksidantët dhe acidet të ndyrore të kfarët e pieprit e mbrojnë zemrën nga stresi oksidues dhe që regullimet të tjera. Mineralet ndimojnë në ullin e tensionit të gjakut. Mbipesha Farët e thata të pieprit mund të ndimonjë si një ushim i shëndechëm për ata që duan të bie në peshë. Këto farë ndimonjë në eliminimin e lëngjeve të akumuluara në trup dhe regullimin e tensionit të gjakut. Farët e pjekura kundër stresit Nëse farët i grini në një mikser dhe formoni me ton një pas të mirëfilt të cilën me pas e aplikoni në pjesën e balit, do të vëreni se do të jeni më pak të stresuar dhe do të keni më pak dhimbje koke. Shëndeti i veshkave Vitamina E të këfarët e piprit mbron veshkat nga radikalet e lira. Këto farë rekomandohen të përdoren për të mbrojtur shëndetin e veshkave. Si ti konsumoni farat e piprit. Farat mund t'i harni të freskëta, ose duke i përfshirë në salata, perimesh dhe frutash. Ato mund t'i hani ose t'i përfshini në lëngje e supa, sepse ofrojnë trashëstin dhe mbërsin e duhur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë që të dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palimin dirë që e patë videon në tonë.